Grattugiare, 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 grigliare, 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 stratificare, stratificare, stratificare. Livellare, livellare, livellare. Fondere, fondere, fondere. Versare, versare, versare. Strapazzare. Strapazzare, strapazzare. Servire, servire, servire. Aggiungere un pizzico, aggiungere un pizzico. Affettare, affettare. Affettare. Mescolare, mescolare, mescolare. Cuocere, cuocere, cuocere. Cuocere in forno, cuocere in forno. Spalmare, spalmare, spalmare. Assaggiare, assaggiare, assaggiare. Aggiungere, aggiungere, aggiungere. Stoi, sa scritto che abbiamo stoi. Bollire. Bollire, bollire. Frullare, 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 nga frullatore. Impanare, impanare, impanare. Tritare, tritare, tritare. Tagliare, tagliare, tagliare. Immergere, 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 immergere. Friggere, friggere, friggere. Falemnder provamondien. Përshëndetje, sot do të njemi me 100 foljet e përdorshme në italisht. Përshëndetje, si që thamë do njemi me foljet, nuk do jenë vetëm folje, po do jenë të shoqëruara me fjali. Pra do jenë 100 folje dhe 100 fjali. Mos harroni se ofroj dhe kurse të gjuhës italiane me platformën Zoom, pra nga interneti. Mund të kontaktoni në këto adresën në Facebook në kurse italisht Doriana Zisi dhe ky është emaili im. Folja e parë është essere dhe themi io sono albanese. Io sono albanese. Avere, kam. Io ho 20 anni. Io ho 20 anni. Pra si të shikoni, nuk dojnë të përkëthyre, sepse janë fjali të thjeshta. Andare, shkoj, vado a skuola, vado a skuola. Fare, Marco fa il medico, Marco fa il medico. Pra në qoftë se i kanë ndjekur videot e mia, do jenë shumë të leta këto fjalit për ju. Potere, puoi aiutarmi? Puoi aiutarmi?
Volere, dua, voli andare via. Venire, vengo da te, vengo da te. Në qofë se i ditë gjitha këto fjali që i kam vërë në këtu, mund të vësh një like që do më thonë që i kuptove të gjitha. Dovere, devo andare via, devo andare via. Pra në qofë se i kupton të gjitha fjalit pasu nevojën e përkësimit, atëre je shumë mirë në italisht dhe jep edhe një like. Dare, ti do ragione. Stare, sta a casa, sta a casa. Dire, diciamo la verità, diciamo la verità. Pra nuk do jenë vetëm te veta e parë, po do jenë në të gjitha vetat fjalit dhe në gjitha kohët. Vedere. Vedere, vede il mare, vede il mare, pra vede është veta e tretë. Sapere, sapere, sai parlare italiano? Sai parlare italiano? Prendere, prendere, prendiamo l'autobus, prendiamo l'autobus. Uscire, uscire. Uscirò con gli amici, uscirò con gli amici, pra uscirò në të ardhmen, e tani pam në të tashmen. Mangiare, mangiare, da bambino mangiavo sempre la pizza, da bambino mangiavo sempre la pizza, mangiavo imperfetto. Parlare, parlare, ho parlato molto, ho parlato molto, ho parlato passato prossimo. Piacere. Ti piace la pizza? Ti piace la pizza? Finire. Finire. Finisco tra 20 minuti. Finisco tra 20 minuti. Capire. Capire. Hai capito tutto? Hai capito tutto? Leggere, leggere. Leggiamo insieme, leggiamo insieme. Bere, bere. Bevo l'acqua, bevo l'acqua. Arrivare, arrivare. Quando arrivate? Quando arrivate? Mettere, mettere. Metti tutto in ordine, metti tutto in ordine. Rimanere, rimanere, rimango da solo, rimango da solo. Partire, partire. Amare, amare. Maria ama Davide. Maria ama Davide. Vivere, vivere. Vivo a Bolzano. Vivo a Bolzano. Dormire, dormire. Ho dormito molto. Ho dormito molto. Scrivere, scrivere. Scrive delle poesie. Scrive delle poesie. Conoscere, conoscere. Lo conosce? Lo conosce? Sentire, sentire. Hai sentito qualcosa? Hai sentito qualcosa? Chiedere, chiedere. Cosa hai chiesto? Cosa hai chiesto? Studiare, pra studioi, me gjosh njësoj. Cosa hai studiato all'università? Cosa hai studiato all'università? Trovare, hai trovato qualcosa? Në qoftë doni mund të vini edhe juve poshtë ato folje që ju duken të rëndësishme. Preferire, preferire. Preferisci la carne o il pesce? Preferisci la carne o il pesce?
Lavorare, lavorare. Dove lavori? Dove lavori? Giocare, giocare. Giochiamo? Giochiamo? Aprire. Apri la porta. Apri la porta. Chiamare, chiamare. Come ti chiami? Come ti chiami? Puoi chiamarsi. Comprare, comprare. Hai comprato il riso? Come ti chiami? Si voglia chiamarsi. Tenere, tenere. Hai tenuto i conti? Hai tenuto i conti? Guardare, guardare. Ho guardato un film. Ho guardato un film. Salire, salire. Salgo le scale, salgo le scale. Pensare. Che ne pensi? Che ne pensi? Che ne pensi di questa cosa? Cercare. Cercare. Che cosa cerchi? Che cosa cerchi? Prasciconi del monino se si scuola in fialit. Tornare, tornare. Quando torni? Quando torni? Abitare, abitare. Dove abiti? Dove abiti? Cominciare, cominciare. Quando comincia il lavoro? Quando comincia il lavoro? Riuscire, riuscire. Sì, ci sono riuscito. Sì, ci sono riuscito. Falimderit, muovendo si compie sane dut. Përshëndetje të dashëmi dhe mikesha, mirëserdhë përsëri në kanalin tim. Unë qëmë Doriana dhe jam mësuesja që ka këtë kanalin në YouTube. Sot do doja të bëja ose një video për sa i përket foljeve, se janë shumë të rëndësishme në gjuhën italiane, folje që përdorim më së shumti në gjuhën italiane. I kam bërë një epi, i kam bërë vetëm me fjalë të shkruara, kurse tani preferova të bëj edhe me figura, pra për të ndihmuar më shumë me figura. Ja ta hap më pak. Tu kemi edhe në anglisht që shikoni, dhe është mirë që ti mësojmë se si ti përdorim. Po shumë këtu shikojmë tek disa tek punët e shtëpisë, më falni. Pa spolverare, spolverare, është marr plurat. Pra kjo ndihmon më shumë sepse është edhe me figura, dhe nëse unë e kërkthej për shkakun në një vend, mund ta kuptoni nga figura. Lavare il pavimento, lavare il pavimento. Pra të lash cemento. Spazzare, spazzare, të fshis. Aspirare, aspirare, pra fshin në fshes korenti. Cucinare, cucinare, të gatuash. Lavare piatti, lavare piatti, të lascenot. Pulire, pulire, të pastrosh. Fare i bagagli, të bësh bagagli, gati. Tagliare, tagliare, të presër. Piantare, piantare, të mbjellësh. Prendere, prendere, të marrësh, innaffiare, innaffiare, të vaditësh lulet, në një mund. Kemi tjetër pra taj këtu, lavorare amalia, lavorare amalia, të punosh me shtiza, amalia shtizat. Cucire, cucire të qepësh, riparare, riparare të riparosh, ose të regullosh prapë. Pitturare, pitturare është të bësh me bojë, të pitturosh. Shikojmë disa të tjera. Në shkollë, çfarë kemi në shkollë? Në shkollë kemi. Alzare la mano, të ngresh dorën. Cancellare, cancellare të fshis. Parlare, parlare të flasësh. Leggere, leggere të lezosh. Chiedere, chiedere të pyesësh. Rispondere të përgjigjesh. Ascoltare të dëgjosh. Tu kemi disa të tjera, një minutë, të bëjmë kështu, e të hapëm më shumë. Pra,
Sorridere të buzë qeshës. Piangere, piangere, pra të qash. Pensare, pra duke qënë se kemi figurat, e kjo është e mira e figurave që na mësën ma të figurave. Pra pensare, pensare, ridere, pra ridere. Ascoltare, ascoltare. Acchiappare, acchiappare. Ndo sa kjo nuk e kuptoni, acchiappare është kapësh, të kapësh diçka kur në fruturim. Lanciare, lanciare, të hedhësh lanciare. Rompere, rompere. Dipingere, dipingere. Scrivere, scrivere. Spaccare, spaccare, spaccare të coptosh në dy pjesë. Tagliare, ti c'è pa. Mangiare, mangiare. Parlare. Scavare, scavare të gërmosh. Portare të sjellë të mbash. Bere, bere, fare, saltare, saltare të kërcesh. Kaminara carponi, kaminara carponi, është e qështë këmbadorazi. Ballare, lavarsi, të lahesh, lavorare amalia, lavorare amalia, pa të punosh me stiza. Këto ishin disa nga foljet e tjera. Të shikojmë në grupin tjetër. Të lexuam. Më duket i kemi lexuar të gjitha. Këto kisha zgjedhur. Po. Këto ishin. I kemi lexuar të gjitha. Tani çfarë është e mira e këtyre? E mira e këtyre oja ta blem të kjo këtu. Këtu, nëse doni të përgjigjeni, mund ta bëni. Mund të shikoni këtu në sa lloj cilat zgjedhimi përkasin këtu, të parë, të dytë apo të tretë. Dhe kush janë folet përkasin të zgjedhimit par, kush janë folet përkasin të zgjedhimit dytë dhe të i tretë. Në rregull? Do sa dhe s'ka, të një kategori nuk ka me sa shikoj unë. Dhe mund të gjeni ju se kush është kjo kategoria që nuk ka, të cili grup nuk ka folje të kjo kategori, i parë, i dytë apo i tretë. Në rregull, kjo ishte një video pastaj e shkurtër që të rikujtojmë edhe më mirë, edhe më shumë disa folje të tjera, por me anë të figurave. Mos harroni që zhvilloj kurset të gjuhës italiane si në grup dhe në mënyrë individuale. Kushdo qoftë që është interesuar, mund të më lëjë një mesazh në Facebook, kurse italisht Doriana Zisi, ose te faqja Mësoj italisht Doriana Zisi. Ju mirë pres dhe gjithë të mirat. Në qofë se ju pëlqen videot në këtë mënyrë, ju lutem ma bëni me dije ose jeni një like në qofë se ju pëlqen videot e mija. Faleminderit dhe më rridu gjofshim. Përshëndetje të dashur mjetë Mikesha, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Sot është një video shumë interesante dhe shumë e vlerë, sepse do të listojmë ose do të elenkojmë të gjitha mënyrat e foljes. Pra, do jemi këtu të gjitha. Ne kemi marrë vetëm prezente, imperfetto, passato prossimo, futuro. Tani do të shikojmë të gjitha. Atëre, kjo është një nga fjalorët që kam unë, është shumë i madhë. Pra është posaçërisht për ne që kemi harruar gjuhën italiane, që duhet të shikojmë me hollësi gjuhën. Pra nuk e këshilloj sepse është më si morën, por shumë më tepër për neve, siç e thash, sikur nuk ka shumë kaj do ta tregoj më pas. Pra është kaq e madh. Në qoftë do të na shikoni se si është nga pamja, kam bërë një herë një video se kush janë fjalorët që përdor në gjuhën italiane. Atëre kemi folja ndihmëse, këtu është përkthimi në shqip dhe këtu është në italisht, që mësohemi shumë kohë, do lexoj vetëm pjesën italiane. Në rregull, dhe kemi këtu folja ndihmëse, në italisht i themi il verbo ausiliare. Jam e themi essere. Mënyra doftore, modo indicativo. Ok? Presente është tashmja. Pra tashmja. Io sono, tu sei, lui lei è. Noi siamo, voi siete, loro sono. Imperfetto, e pa kryer. Io eri, io ero, mo fal, tu eri, lui lei era, noi eravamo, voi eravate, essi erano, loro. Passato remoto, i themi no ship e kryer e thjesht. Io fui, tu fosti, lui lei fu.
Një minuta, më ngjeli kru. Dhe një të kapi mi, me iku po kusi. A, tani po. Atere, io fui, tu fosti, lui lei fu. Noi fummo, voi foste, essi furono. Kemi këtu passato remoto, pra është një që kemi marrë. Pra me passato remoto kemi marrë shumë folje. Io sono stato, dhe passato prossimo dhe njerë, e kryer vetëm. Io sono stato, sono stata po gjenia femorore. Tu sei stato, egli ose lui, lei è stato. Noi siamo stati, state në femorore, shumës. Voi siete stati, loro sono stati. Pra loro dhe essi non c'è niente a gjë. Tjetër, kemi trapassato prossimo, mos e kryer. E temi, io sono stato. Tu eri stato, egli era stato, noi eravamo stati, voi eravate stati, loro erano stati. Che mi chiede? Tra passato e remoto, pra che ne qui desse, secondo passato passato, poi anche un drushme. Edhe nje, che mi passato remoto, passato prossimo, tra passato prossimo, edhe tra passato remoto. Pra noi duhet i kemi të qarta. Tra passato remoto e përkthejmë e kryer të shkuar. Edhe kemi, io fui stato, se stata në femërore. Tu fosti, stato, egli fu stato. Noi fummo stati, voi foste stati, essi furono stati. Kemi dhe foljen, il futuro semplice, që i kemi marrë shumë herë. Io sarò, tu sarai, lui lei sarà. Noi saremo, voi sarete, loro saranno. Kemi dhe futuro anteriore, arme për parme. Io sarò stato, tu sarai stato, egli sarà stato. Noi saremo stati, voi sarete stati, essi saranno stati. Kto shpresoj që ndihmojnë shumë, sepse zakonisht në Shqip nuk i dim edhe në Shqip, prandaj po i fokusoj edhe në Shqip, ti dini edhe se bëhen në Shqip. Kjo që pam neve ishte mënyra doftore, edhe një herë modo indikativo. Tani do kalojmë te mënyra lidhore, që in italisht i themi modo congiuntivo. Dhe kemi e tashme che io sia, che tu sia, che egli sia, che noi siamo, che voi siate, che essi siano. Nga kjo keja dallojmë që është mënyra lidhore. E pa kryer e kemi che io fossi, che tu fossi, che egli fosse, che noi fossimo, che voi foste, che egli fossero. Kemi passate e kryer passate, che io sia stato, che tu sia stato, che egli sia stato, che noi siamo stati, che voi siate stati, che essi siano stati. Në rregull, duhet të kemi kujdes. Pra edhe një herë po thoja, sepse nuk duhet ta ngatrohemi në prezente, no? Në rregull. Këtë dhe këtë këtu, pra, që noi siamo. Po vetëm do të vëmë ke përpara, që mos e ngatrohemi me prezentin këtu. Në rregull, se mora telefoni. Atëherë këtë e pam që fosë stato, e mos e kryer kemi, jo edhe këtë lexuam. Atëherë, kalojmë te mënyra kushtore. Mënyra kushtore në Itali si themi modo condizionale, condizionale, pra kusht, condizionale, condizione. Kemi e tashme, presente, io sarei, tu saresti, lui lei sarebbe, noi saremmo, voi sareste, egli o se essi sarebbero, o se loro sarebbero. Kemi dhe kryer, io sarei stato, tu saresti stato. Egli sarebbe stato, noi saremmo stati, voi sareste stati, loro sarebbero stati. Mo sarone me e dhe ma, është kur është një femërore dhe shumës femërore. Kemi këtu mënyrën habitore, si që shikoni është në Shqip, sepse në italisht nuk egziston mënyra habitore. Gjithashtu, kemi dhe mënyrën dëshirore, është në Shqip, pra ka bërë autor në Shqip, sepse nuk egziston, pra në qoftë se shikon dhe referimit, të thotë edhe referimi, që nuk janë italisht të dy foljet. Atëherë kalojmë te folja te mënyra, më fal, urdhërore. Modo imperativo urdhërore. E tashme prezente, pra vetëm këtë ka prezente. Si, sia, siamo, siate, siano. Në rregull, dhe thotë, veta e dytë në njëz, urdhëror, smohuese, në italisht bëhet me foljen, bëhet në folje në paskajore e parapir nga ndaj folja muese non. Okej? Okay? No, mos si e zili qa, non essere invidioso.
Pastaj kemi edhe këto që kemi parë për herë, pra infinitës, i themi paskajore. Se paskajore kemi e tashme, presente essere. Kemi edhe kryer që in italiano passato, essere stato. Kemi pastaj, ta më bëjmë të më lartë. Kemi participio që i themi në shqip pjesore, dhe kemi presente, ente, dhe passato, stato. Për cilore kemi gerundio, pa për cilore temi gerundio, dhe kemi presente, essendo, dhe passato, essendo stato. Pra, këto ishin të gjitha foljet përsa e përket mënyrave në italisht. Pa dhe një, kishin mënyrën dëftore, indicativo, mënyrën lidhore, il condizionale, edhe l'imperativo. Në regu? Faleminderit, më falni se duhet të hap deri më Përshëndetje të dashur, mi dhe mi kesha, mirëserët përsëri në kanalin tim. Sot do të njihemi me një kohë të re, i bie koha e 5 e mënyrës dëftore. Do të flasim për il trapassato prossimo, që në Shqip do të përkthejnë, më falni, mëse e kryer. Pra, është një veprim që ka kaluar edhe passato prossimo, pra, trapassato prossimo, e ka kaluar edhe passato prossimo. Atere, duke thënë këtë nalin pyetja, si formohet kjo kohë? Avere, të kesh, ose kam, për të kjo që nuk e kupton, është folja kam, edhe esere, folja të jesh ose jam, pra të jesh. E sakta është të themi avere të kesh dhe esere të jesh, kjo është e sakta. Por në qofë se nuk e kupton, është kam dhe jam, folja kam dhe jam. Edhe si bëhet, si që ke shikoni këtu, formohet nga imperfetto dhe participio passato. Li ti themi njerë, pasat të shpjegojmë. Avere, avevo avuto, avevi avuto, aveva avuto, avevamo avuto, avevate avuto, avevano avuto. Këto do të thonë që është një sojtë për natyrë, prandaj nuk e kam shkruar ato. Pra, avevo avuto, do të thotë kisha pasur, kisha pasur, kishe pasur, kishte pasur e me radhë. Essere, ero stato, gjinia maskullore, kisha qënë. Ero stata, kisha qenë gjinia femërore, pra me os maskullore me as femërore. Eri stato, eri stata. Era stato, era stata, pra kishte qenë. Eravamo stati në shumës. Eravate state në shumës, pra kishte qenë ju për meshkuj dhe state për femrat, sepse në shqip nuk ndryshon. Eravate stati state, erano stati state. Ja edhe për kufizimin se si formohet. Kjo ko formohet duke bashkuar imperfeton, që është avevi aveva dhe ero eri, plus participio passato. Kush participio passato? Pa, pjesore e kaluar. Pjesore e kaluar është avuto dhe sono sta dhe stato. Stato. Pra, avuto dhe stato është pjesoria e kaluar, e shkuar më mirë. Në regull, pra, kështu formoheshe. Dhe përdoret, pra prandaj është shkurtër kjo video, sepse vetëm sa u njoh me këtë folje, që të futemi në përndërsi, dhe si të shtash është koha e 5 që kemi marrë nga mënyra dëftore, pra indikativo, hynë të koha indikativo, dëftore, dhe mbani da kemi plotësuar gjithë skedot, ta shikojmë se kush janë avashavarë. Mirë është të mësoni për mundë dhe të dini dhe se si përkthehen, sepse e thash, dhe gjithashtu të bëni dhe fjalim. Për çdo paqartësi mund t'i lëni te komente. Më rëdëgjofshim. Përshëndetje të dashur, mi dhe mi kesha, mirë se erdhët për sërinë në kanalin tim. Unë qëmë Doriana dhe në këtë kanal jap gjuhën italiane, po dhe disa mësime të gjuhës greke. Por jam fokusuar të gjuhë italiane, sepse jam diplomuar. Gjithashtu bëj edhe mësime online me platformën Zoom, për këdo që do të mësoj gjuhën italiane. Mund të më shkruani në Facebook, kurse italisht Doriana Zisi, në qoftë të doni kurse online privat me mua. Sot doja t'ju jepja 150 fjalë të italisht shqip, pra këtu si që shikoni është në itali dhe këtu janë të përkthyera.
janë të nivelit B1 deri në C1. Çfarë do të thonë ky nivel? Do të thonë që është nivelit mesatar. Në qoftë doni fjali dhe fjalë të nivelit të fillestar, keni jashtëzakonisht plot tek kanali im. Mjafton të futeni te playlist dhe të shikoni sektorin folje dhe fjalorë në gjuhën italiane. Do të thonë të shkruani dhe emrin tim Dorian Azisi. Le të fillojmë pa humbur kohë. Atëherë, gjetare, para se të filloj edhe një herë, doja të thoja në qoftë ju pëlqen në këtë formë, mund të më shkruani, ju pëlqen apo jo në këtë formë mësimi, ose si më përpara. Gjetare, gjetare, ancora, ancora, costa, costa, verso, verso, infuocato, infuocato, ordinare, ordinare, equipaggio, equipaggio, non sumus equipaggi, improvvisare, improvvisare, contento, contento, spazio, spazio, limitato, limitato, per spazio limitato, veloce, inizio, vantaggio, vantaggio, non sumus al plurale vantaggi. Sorpassare, sorpassare, scaloi. Shikon Pietrin, kemi, tapa, seguito, seguito, emozionato, emozionato, remare, remare, improvvisamente, improvvisamente, cannone, cannone, aggiustare, aggiustare, prendere la mira. Prendere la mira, restare, restare, accadere, accadere, pietrificato, pietrificato, mormorio, mormorio, gioia, gioia, sano e salvo, analfabeta, analfabeta, occhiali, occhiali, signore, signore, scherzare. Scherzare, adatto, adatto, fino da, transuranico, transuranico, noto, noto, instabile, instabile, in media, mirësh pra, ti mbajmë shënim dhe ti më thëmë për mundës, gjithmonë si jam të këshilë, kush dëshiron mund të bëj këtë gjë. Në regull, për çdo pyetje mund të lini të komentet, ju them dhe njerë, pra ju rëtheksoj, që bëj kurse online me platformën Zoom, në nivellet fillestar, të mesëm dhe të lartë. Por fëmijët e të rritur, bacio, bacio, rimproverare, rimproverare, severo, severo, riempire, riempire, ansioso, ansioso, a causa di, a fianco, reggere, reggere, scappaccione, scappaccione. Tirata, tirata, sudare, sudare, riunione, riunione. Non ci ho fatto sciconi che tua madre foto, ma sono maschile e femminile, mascolore e femorore. Riunione, riunione. Pubblicare, pubblicare, ricevere, ricevere, riflettere, riflettere, dividere, dividere, impiegato, impiegato, tessile, tessile, edile, edile, chimico, chimico, ferroviere, ferroviere, marittimo, marittimo, medico, medico, onorare. Unico, unico, panettiere, spazzare, in bianchino, tutta e mestiere. Quindi basta andare a spasso, transitivo, intransitivo. Me këto kam bërë në një video që shpjegoj çfarë janë folet intransitivo dhe transitivo, pra folet kalimtare dhe kalimtare. Forma attiva, forma passiva, forma riflessiva. Specie, specie,
Provenire, provenire, valore, valore economico, economico, superficie, superficie, ettaro, ettaro, acquatico, acquatico e scienziato. Che mi chiede? Commissario, commissario, calmo, calmo, ragazzo, ragazzo. Riparlare, riparlare, sonno, sonno, pra sonno me di uno sgium, sonno me nin, essere, pra iamos, ian. Animo, animo, bruciare, bruciare, mi brucia l'animo, pra che ho spray. Figliolo, figliolo, pace, pace, scalzo, scalzo. Malvestito, malvestito, rivestire, rivestire, pazienza, pazienza, morto, troppo, sparlare, toccato che per dico sparlare. Che mi passato remoto, remoto, fontana, fontana, pietra, pietra, svelto. Svelto, usignolo, usignolo, secchio, secchio, rispose, rispose, furono, corsero, incontro e salto. Miro, sto se ti cam zonë, qo se do një të dinë, o se pjesë një vetëm, se nuk arri të flasë në italisht. Miro, të ndihni dhe këshillat, që japë tek një video, që kam 10 këshillat, se nuk arri të do një italisht. Dhe një nga këto këshillat është që të mësoni fjalor për ditë nga 10 fjalë të reja. Dhe në fund fare do shikoni se sa keni mësuar në fund të muajit. Difuzione, difuzione, estero, estero, viene tradotta, pubblicare, pubblicare, pubblicazione, pubblicazione, si sono diffuse, noto, noto. Apprezzato, apprezzato, romanzo, romanzo, narratore, narratore, drammaturgo, drammaturgo, voluminoso, voluminoso, comprendere, comprendere, creazione, contemporaneo, contemporaneo, precedere, precedere, mondiale. Alcuno, alcuno, prospettiva, prospettiva, crescere, crescere, lettore, lettore, popolarità, popolarità, principio, raggiungere, raggiungere, notevole, notevole, secondo i dati, spray vecchio, autore, autore, pratici ciconi. Kemi të bëjmë me fjalë të tjera, nuk kemi të bëjmë të me fjalë të nivelit të ulët ose të nivelit fillestar, më falë, të nivelit fillestar. Dorso, më falë, dorso, artigliere, artigliere, nave, nave, ammirare, ammirare, diritto, diritto, esempio, patriottico, patriottico, esame, esame, elicottero, elicottero, bloccato. Scegliere, carta, carta, qualche, qualche, scoprire, scoprire, basare, superare. Non so se capisci, io ho detto. Gettare, io ho detto, ma non voglio fare. Atterre, do la tonda loro, c'è tu. Tecco, scegliere, basare, zilimi tre, pra scegliere, scoprire, superare. To janë zilime ti pare, dy dhe i tre. Ne kemi bërë, kemi marrë këto folje, mirë është që ti qoni në imperfetto, në passato prossimo dhe futuro. I kam bërë të gjitha tek video të mia, pra ndaj mund të shikoni se keni me numër, pra video Doriana Zissi. Në regu, por zdo pa qërëci, mund të lëni tek komentet. Dhe njerë, më thoni në qëpë se ju pëlqem si më këshua, po jo. Në regu, mirë du gjofshim dhe një ditë sa më të mbarë për të gjithë. Po shëndet të dashëmi dhe Mikesha, një kërë të kuam për sëri për një mësim që nga juve është shumë i dashur, pra si të përdorin para fjalet në gjuhën italiane.
Do shikojmë se si të përdorim parafjalën, pra foljen andare plus a, pra me parafjalën a si përdoret. Pra themi andare a Barcelona, pra në Barcelonë, andare a Cipro, andare a Leto, andare a Cipro. Do shkojmë në Cipro. Rregull, Cipro. Andare a Leto. Tani kjo andare a Leto ka dy kuptime. Edhe të shkosh të flesh, po edhe të shkosh të flesh me dikë. Në rregull, keni kujdes kur e përdorni. Andare a passeggio, të bësh një giro, andare a scuola, të shkosh në shkollë, andare a spasso, prapë të bësh një giro, andare a sud, të shkosh në jug, andare al teatro, të shkosh në teatr, andare al bar, të shkosh tek bari, andare al mare, pra jo a mare, po e bëhet në nëzuar pasaj. Al teatro, al mare, në nëzëm, jo a mare. Al mare, al cinema, al pronto soccorso, ad urgenza, alla stazione, all'aeroporto, all'ambasciata, all'edicola e allo stadio. Non regu, ci può dover fiala, foglia, bacio para fiala, andare. Mi raccomando, per mondo, se curto flisni, ti avrà invece fiala e ti dini direi, andare a scuola, andare al teatro, ti chiedi di dini per mondo. Regu, faleminderit për vëmendjen, po flas pak pesë vetëm bër disa video në radhë dhe nuk dua të zgjoj edhe vajzën, do të marrem sepse pastaj nëse ajo zgjohet do të merrem atë edhe prandaj do të mbarosh vetë shpejt videot që t'u jap për herë video mos t'u lej pa video. Shpresoj shumë që ti vlerësoni videot edhe këtë mund ta tregoni duke lënë një koment ose një like. Në rregull. Faleminderit për vëmendjen dhe më dëgjofshim. Përshëndetje të dashur dhe mikesha, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Unë qëmë Doriana dhe te kjo kanal mësoj se jap gjuhët italiane dhe greke. Në gjuhën italiane jam e diplomuar në mësimdhënie për gjuhën italiane dhe jap më shumë gjuhën italiane për këtë arsye, kur të gjuhën greke kam mësuar në mënyrë autodidakte vetë, po jo se e di të gjithën. Prandaj jap vetëm mësimet bazike. Si që shikoni, është një mësim për sa i përket foljeve. Duke qenë se jemi bërë shumë në shkrues të kanali, më falni, dhe ndoshta nuk e dini, por unë në fillim fare kam zgjedhura shumë folje. Si që shikoni, këto janë të gjitha folje që i kam zgjedhuar unë të kanali im. Le të shikojmë hapa sapi, që në qoftë se doni ndonjë folje, mund ta gjeni, të kërkoni të kanali dhe ta gjeni se si zgjedhohet folja. Janë zgjedhuar në kohën e tashme, pra unë tani bëj, në kohën e pa kryer bëja, në kohën e kryer thjesht kam bërë, dhe në të ardhmen do të bëj. Në rregull, kështu janë të zgjedhuar të gjitha foljet që do kam listuar këtu. Kam zgjedhuar foljen kam, në italisht avere, jam, essere, quem, chiamarsi ose chiamare. Parlare, flas, pra në qofë se shikoni këto në katër kohët e foljeve, e tashme, e pa kryer, e kryer dhe e ardhme. Vivere, jetoj, finire, mbaroj, cercare, kërkoj, spiegare, spiegoj, stare, ri, dare, jap, andare, shkoj, venire, vi, fare, bëj, sapere, di, volere, dua, më falni, potere, mund. Pastaj kemi prap aspettare, frequentare, partire, nisem, chiamarsi, është vetvetore, kemi marrë dhe këtë mësim vetvetore, për mund të quajni verbi riflessivi, ta shikoni aty. Quhem ose thëras, alzarsi, ose alzare, quhem, leggere, lexoj, caricare, caricoj, giocare, luaj, navigare, lundroj, dhe sporcare, bëj pis. Gjithashtu, kam dhënë edhe shpjegimin ndryshimet. Kush është ndryshimi midis imparare dhe insegnare, ndryshimi midis sentire dhe ascoltare, ndryshimi midis foljes vedere dhe guardare. Në rregull, se janë sinonime, po ku ndron ndryshimi? Do të thonë janë pak të njëjta, po kanë një ndryshim, një dallim që i ndryshon. Në rregull, pra të gjitha edhe një herë përsëri, këto janë të gjitha folje që i kam zgjedhuar unë te kanali im, kam bërë video posaçërisht për të zgjedhuar këto foljet. Në rregull. Gjithashtu, një gjë tjetër të rëndësishme që doja t'ju do bëja, do të thonë që ta shikoni më mirë, ishte edhe kuptimet e fjalëve. Kam dhënë shumë kuptime fjalëve, sepse në italisht ka shumë proverba, siç e shikoni. Kam bërë shumë proverba dhe kuptime se si çfarë do të thonë foljet në fjalët e urta në italisht. Mund t'i shikoni. Gjithashtu edhe kuptimet e fjalëve.
Se Italisa është një gjuhë që ka shumë kuptime, do më thonë, do dami una mano, qa do më thonë, jem një dorë, ose ka shumë fjalë tani që nuk më vjen në mendje, por prandaj i kam thënë këtu që ti rifreskoni dhe të shikoni se si janë këto kuptimet dhe çfarë do të thonë. Kam dhënë kuptimet e fjalës mano, dorë, kuptimet e fjalës braço, kra, kuptimet e fjalës lingua, gjuhë, kuptimet e fjalës mano, e thamë dhe njerë, kuptimet e fjalës kapo, kokë, kane, qenë, okjo, sy, okjo per okjo, dente per dente, dhe kuptimi. Dito, non mettere il dito nella piaga, per shumbu, ma se vo gishtin te plaga. Pesce, pesce. Pra, këto ishte si një përsëritje, për studentët e rinj se çfarë mund të gjejnë te kanali im. Ky do janë vetëm kursorët, foljet edhe kuptimet, por ka edhe shumë gjëra të tjera që kam bërë. Ju ftoj të shikoni video, ti të mësoni sa më shumë gjuhën italiane. Faleminderit për vëmendjen dhe më ridëgjofshi. Përshëndetje të dashëm dhe mikesha, një për të kuam përsëri për një mësim që nga juve është shumë i dashur, pra si të përdorim parafjalët në gjuhën italiane. Dhe ne do shikojmë se si të përdorim parafjalën, pra foljen, andare, plus a, pra me parafjalën a, si përdore. Pra themi andare a Barcelona, pra në Barcelonë, andare a Cipro, andare a Leto, andare a Cipro, do shkojmë në Cipro, në regu Cipro, andare a Leto, tani kjo andare a Leto ka dy kuptime, edhe do shkojmë të flesh, po edhe do shkojmë të flesh me dikë, në regu. Keni kujdes kur e përdorni. Andare a passeggio, të bësh një giro, andare a scuola, të shkosh në shkollë, andare a spasso, prap të bësh një giro, andare a sud, të shkosh në jug, andare al teatro, të shkosh në teatr, andare al bar, të shkosh tek bari, andare al mare, pra jo a mare, po e bëhet në nënjozuar pastaj. Al teatro, al mare, e nënjozëm, jo a mare, al mare. Al cinema, al pronto soccorso, ad urgenza, alla stazione, all'aeroporto, all'ambasciata, all'edicola e allo stadio. Non regu, ciò per dover fiala, foglia, bacio para fialan, andare. Mirë është timsoni, për mondës që kur të flisni, të javar së veshi fiala dhe të dini direkt, që më andare a skuola, andare al teatro, të keni të dini për mondës. Në regu, Valimderi për vëmendjen, po flas pak pesë vetë kam bërë disa video në radhë dhe nuk dua të zgjoj edhe vajzën, e do të marrë sepse pastaj nëse ajo zgjohet do të merrem atë edhe prandaj do të mbarosh vetë shpejt videot që t'u jap për herë video mos t'u lej pa video. Shpresoj shumë që ti vlerësoni videot edhe këtë mund ta tregoni duke lënë një koment ose një like. Në rregull, faleminderit për vëmendjen dhe më ridëgjofshi.